BE-t diskuton për liberalizimin e vizave, Franca nuk e kushtëzon këtë proces. Lajçak në Kosovë takoi kryeministrin Kurti e krye negociatorin Bislimi, në fokus marrëveshja për energjinë dhe targat. Mashtes bashkë sërish me përplasje për kompensimin e orëve të humbura. Prizreni nderon yllin e kinematografisë shqiptare, Tinka Kurtin. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Për herë të parë, grupi punues për vizat i Këshillit të Bashkimit Evropian ka diskutuar sot në Bruksel me dyert të mbyllura për liberalizimin e vizave për Kosovën. Data e sotme në Prishtinë më gjerë është pritur me padurim, si kohë kur liberalizimi i vizave po merr një rrugë drejt finalizimit. Për këtë takim i cili u zhvillua me dyert të mbyllura, do të na informojë tani korrespondentja jonë në Bruksel, Gjeraçina Tuhina. Gjeraçin, mirëmbrëma, të përshëndes. Mirëmbrëma, Alketa. Presidenca Çeke e Bashkimit Evropian, njëkohësisht nikoqire e takimit të grupit punues të vizave, ka dalë me një komunikat për shtyp ku konfirmon se të gjithë pjesëmarrësit, përkatësisht përfaqësuesit e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, kanë përshëndetur nisjen e diskutimit për liberalizimin e vizave dhe, siç thuhet, në përgjithësi e kanë mbështetur këtë proces. Sidoqoftë jetë, duhet të zhvillohet edhe një takim tjetër për t'i adresuar disa tema që janë ngritur nga ky takim, thuhet në këtë komunikat. E këto tema kryesisht kanë të bëjnë me disa komente të cilat i ka prezantuar, siç merret vesh, shteti francez gjatë debatit të sotëm. Këto kanë të bëjnë kryesisht me lidhjen e momentit të liberalizimit të vizave me sistemin informativ ETIAS, i cili duhet të fillojë me funksionim vitin tjetër në nivel të Bashkimit Evropian, e që është bazë për shkëmbim të informatave personale të qytetarëve të cilët pa viza hyjnë në Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, merret vesh se Franca ka kërkuar edhe marrëveshje riadhësimin mes të Kosovës dhe të gjitha shteteve të BE-s, si dhe përshtatjen e regjimit të vizave me atë politikat e Bashkimit Evropian. Sidoqoftë jetë, marë parasysh debatin e sotëm, presidenca çeke, gjithnjë sipas burimeve diplomatike, u ka dhënë afat prej një javësh, do të thotë deri me 21 tetor të këtij viti, të gjitha shteteve që kanë ndonjë koment që të deponojnë ato komente me shkrim në mënyrë që të rishikohen mundësitë për t'ju kthyer çështjes sërish. Ka mundësi që kjo çështje të kthehet sërish në agjend në takimin e radhës të grupit punues, e me që grupi punues takohet vetëm një herë në muaj, takimi i radhës do të zhvillohet më 9 dhe 10 nëntor, kur mbase sërish do i kthehen kësaj teme. Në asnjë mënyrë nuk mund të flitet për ndonjë kushtzim konkret të Francës, më shumë është çështje kërkesash apo komentesh, dhe mbetet të shihet se çfarë do deponoj dhe nëse do të deponoj Franca apo ndonjë shtet tjetër me shkrim deri me 21 tetor, ku do të shihet se çfarë atmosfere dominon dhe se në çfarë drejtimi po shkon procesi liberalizimit të vizave. Gjithsesi mund të thuhet se ky proces po shkon, së paku për momentin po shkon në drejtim të duhur, sepse nëse përjashtohen këto kërkesa të Francës, Franca si shtet nuk është deklaruar kundër. Në të vërtetë asnjë shtet nuk është deklaruar kundër liberalizimit të vizave gjatë ditës së sotme, pos komenteve që janë parashtruar. Po, Gjeraçina qartë, faleminderit shumë, të përshëndes. Derisa në BE-ndë nuk ka një datë për liberalizimin e vizave, në Kosovë për 10 vjet me radhë janë dhënë afate të ndryshme se kur do të hiqen barriera të lëvizjes, por teksa parashikimet nuk dolën, në vitet e fundit nga klasa politike nuk u përmendën më afate, por me gjithatë pritjet që ky proces të përmbyllet së shpejti, vazhdojnë. Në verën e këtij viti janë bërë 10 vjet prej kur Kosova mori udhërrëfyesin nga Bashkimi Evropian për plotësimin e kritereve për liberalizimin e vizave. Prej atëherë, 10 kritere të vendosura nga BE ishin pjesë e punës së institucioneve në mënyrë që të merrej sinjali për liberalizim. Vit pas viti vlerësoi përmbushja këtyre kritereve, e cila në gjuhën diplomatike të zyrtarëve evropian shpesh konsiderohej si progres i arritur në disa pika, por që vazhdimisht kërkohej më shumë luftë, sidomos në fushën e sundimit të rendite të ligjit.
derisa zyrtarët evropian herë flisnin për kritere teknike e herë për munges të një konsenzusi politik dhe pranitë skepticizmit tek disa vende, për vitet të tëra nga politika në vend thuhej se procesi ishte në muajt, javët e madje dhe orët e fundit. Fal punës që është bërë nga të gjitha institucionet, nga qeveria, nga parlamenti, nga komunat sidomos, unë pres që rekomandimi i Komisionit Evropian të jetë pozitiv. Kosova po esë në kilometrin e fundit të këtij procesi dhe përmbushja e rekomandimeve dhe kriterëve është në fund. Procesi për liberalizimin e vizave për Kosovën parimet nuk është duke i numëruar ditët dhe javët, por mund të themi se duke i numëruar orët. Shumë shpejt, qytetarët tanë të Republikës Kosovës si mas shumë të emeritojnë, do të kemi nga vendet partnere të Bashkimit Evropian drejtën që qytetarët tanë të devizin lirëshëm pra liberalizimin e vizave. Së shpejtë ne do të marim një lajmë pozitiv nga nësionet e bashkimit evropian, saj për këtë drejtës i qytetarëve tanë që të lëvizin në vendet e bashkimit evropian. Lajmin për liberalizim mund të amarin që është i javës, që është i lajmin. Pashta i hyrja në fuqie lajmin, zakonisht një ka 2-3 muaj. Zbatimin e qeverisit mirë, besoj që kjo është një proces dhe një qasje që duhet të respektohet nga nësionet e bëjes që qytetarët e Kosovës sa më parë, si kur gjithë qytetarët e rajonit televizin lirëshëm. Jam optimiste e kujdesshme, sepse e dim që nga njëherë byrokratët brenda shteteve anëtare mund të gjejnë rrugë për të blokuar procese, mirë po unë e shoh vullnetin politik tani tek liderët e BE-s që mos të blokohet një gjë e tillë. Unë mendoj fort që nëse veç do të përfshihet në agjendë edhe do të hedhet në diskutim, marr mend që do ta marrë mbështetjen edhe do të ndodhë liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës. Ka skepticizma të ndonjë ministri të brendshëm të ndonjë vendi anëtar me cilën po merremi. Por sërish nuk është një gjë për të cilën vendimi merret në Prishtinë. Megjithatë, pritet të shihet nëse viti 2023 do të jetë fundi i izolimit të qytetarëve të Kosovës, të cilët janë të vetmit në rajon që nuk mund të udhëtojnë lirshëm. Deri në liberalizimin e vizave, qytetarët e Kosovës po vazhdojnë të presin përpara ambasadave për të siguruar viza. Përmes agjencive të ndryshme, rreth 70.000 qytetarë çdo muaj aplikojnë për termine, derisa për periudhën 2016-2022 kosovarët kanë shpenzuar rreth 89 milion euro për të aplikuar për viza Schengen nëpër ambasadat të shteteve perëndimore në Kosovë. Grumbullimi i qytetarëve që presin para ambasadave për të pajisur me vizë turistike apo pune është një pamje e përditshme. Pritjet më të gjata janë zakonisht para ambasadës gjermane dhe asaj zvicrane. Pamundësia për të lëvizur lirshëm në shtetet perëndimore po i detyron qytetarët që të përballen me pritje të gjata e të mbledhin dhjetra dokumente, shpesh për një vizë të lëshuar për pak ditë shfrytëzimi. Pas për të punuar, qytetarët po aplikojnë për viza edhe për të bashkuar me familjarët e tyre në perëndim. Terminin e kom bon një herë, ma sënë në kom prit në kohëti një mujë kom prit. Për një avë ditë, se i kam të minë kejtë atje, për rëndim, me shumë vizit. Unë terminin e kom lënë për një mujë dhe kom e shku të burë. Pra dy mujë e kem lënë terminin për ambasat, jem të dashë më shku në Belgjikë. Për asë një? Thjeshtë vizë studentore me këqyrë mundësi ma shumë për studime atje. E agjencit para ambasadave që bëjnë termine, thonë se brenda një muaj i aplikojnë 70 deri në 80.000 qytetarë për të pajisur me vizë. Qëto muaj aplikojnë dikur 70 muaj, pa dhe një rënë qatë shumë dhe shka për një një Termini për vizë në viza me 3 kërë 60 euro. Ndërkaq si pas një raporti të grupit për Balkanin të publikuar ditë më parë nga viti 2016 deri më 2021, ambasadat e vendeve të Shëngenit i kanë pranuar mbi 539.320 aplikime. Ndërsa tani ndjekim deklarata nga qytetarët, nga qytetet të ndryshme të Kosovës, lidhur me pritshmëritë e tyre për liberalizimin e vizave. Cilat janë pritshmëritë tuaja për liberalizimin e vizave? Çfarë do të vendosë Komisioni Evropian sot? Shpresojmë, ta kthyrim, kemi ende dyshime, masi deri tash kemi pas pritshmëri, po kur gjë s'ka ndodhë, shpresojmë po pritshmëritë janë pak më të nalta, se deri tash që kemi pas. Pa, deri diku jam optimist se do të bëhet liberalizmi i vizave, po na ashtu këtu veç rinien e kemi për jashtë.
moti që kam prit tash edhe sot presim. Unë mendoj se duhet të ndodh, i duhet të ndodh edhe para 5 vitën, 2016, kur kanë marrë vendim mas pari, parë në herë, kështu që u stërgjot. Besoj që duhet sa më shpejt me liberalizu vizat, që është mirë për dy palët, edhe për neve në Kosovë edhe për shtetet tjera. Kanë me ikë rinia, edhe sot kanë ikë, edhe sot është problem për punëtorë, është problem për njerëz. Në Kosovë nuk ka qytetarë, po budojnë me shkujnë e provojnë. Liberalizimin e vizave është kohë e fundit të ashtimo, e kanë të pruë. Ja që të ashtë jam në talon krejtë edhe u kry puna, tëri të ashtin e kanë mashtruë. Hunë sot, hunë esër të ashtimo, në shak ka orë fundit. Ndërkohë, qytetarë nga Maqedonia e Veriut, të cilët tash e sa vjet lëvizin lirshëm, flasin për liberalizimin e vizave dhe rëndësin që ka kjo për lëvizje të lirë. Për shembull, ne si qytetarë dhe si njerëz që jetojmë këtu, gjithashtu kemi edhe familjar jashtë vendit. Ajo një përfitim që ne kemi shku për shembull kur kemi pas mundësi kur kohë të lirë dhe të thojmë pa në mënyrë të lirë dhe pa një kërkesë në përkufim, domethënë se ku duhet, çfarë duhet e kështu me radhë. Lëvizjet pra janë të lira, të shpeshta, vizitat e familjarëve. Kjo është për mua fitimi pra personal. Kam përfituar shumë gjëra, për shkak se kam dalë edhe jashtë, kam vizituar familjarët e mi, ka qenë diçka që nuk është dashtë të humbi kohë për të marrë vizë dhe kam punuar gjithashtu në 90 ditorin, 3 mujorin. Derisa në Bruxelles, sot nisi diskutimi për liberalizimin e vizave, nga Kryeqendra Europiane e Diplomacisë në Prishtinë erdhi përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Ai ka zhvilluar takim me Kryeministrin Albin Kurti, ku u bë ditur se u diskutua për rrugën drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë, temën e energjisë dhe të targave, ndërsa Kryeministri Kurti u shprej gatshëm për t'u takuar me Presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić, kurdo që të caktohet takimi radhës. Në orët e mëngjesit, erdhi në një takim të paparalajmëruar më herët. Emisari BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, u prit nga Kryeministri Albin Kurti, teksa më pas zhvilloi edhe një takim me krye negociatorin e Kosovës në dialog, Besnik Bislimin. Pas takimeve, Lajçak foli për mediet. Tha se çështjet të cilat e sollën në Prishtinë ishin përfshirja e Gjermanisë e Francës në dialog, energjia dhe targat. And the continuation of our discussions that we started. Normalizimi dhe vazhdimi diskutimeve të cilat kemi filluar rishtas, e cila vazhdoi edhe me intervenimin e presidentit Macron, kancelarit Scholz dhe sekretarit Blinken, dhe diskutuam hapat e ardhshëm. Ndërsa gjëja e dytë që biseduam ishin problemet të tanishme, veçanërisht ajo e energjisë dhe e targave, afati për të cilat ishte 31 tetori. Dhe është shumë rëndësi për mua dhe për ne si bashkim evropian për të ditur se cilat janë planet gjithashtu për të anashkaluar situatën që mund të përshkallëzohet, gjë e cila nuk është në interesin tuaj. Ndërkaq për këtë takim u deklarua edhe Kryeministri Kurti. Ai u fokusua te marrëveshja për energji. Gjithmonë kemi dy tema kryesore, e para është korniza e përgjithshme e marrëveshjes, dhe e dyta është çështjet aktuale. Tek çështjet aktuale, fokusi i ynë është zbatimi i marrëveshjes për energji, që edhe atje të paguhet energjia elektrike, që është domosdoshme për ekonominë tonë dhe për ligjin tonë. Kjo vizite Lajçakut në Prishtinë vjen dy ditë pas një telefonate që sekretari amerikan i shtetit, Antony Blinken, zhvilloi me Kryeministrin Kurti, ku diskutua për nevojën e intensifikimit të procesit të dialogut. Në këtë vazhd, Lajçak pritet që të hënën të shkojë në Beograd për të diskutuar për çështjet të cilat ai i quajti të hapura dhe synon të gjej zgjidhje. Ndërsa në adresë të qeverisë së Kosovës është bërë sërish thirrje nga ambasada amerikane në Prishtinë, e cila kërkon që të zbatohet vendimi për tokën e manastirit të Deçanit. Në një përgjigje dërguar radios Europa e Lirë, ambasada amerikane tha se vendimi i vitit 2016 i gjykatës kushtetuese të Kosovës ka të bëjë me sundimin e ligjit, jo me etninë, politikën apo fen. Qeveria Kurti u zgjod mbi një platformë të përqendruar në forcimin e sundimit të ligjit. Respektimi i vendimeve të gjykatës nuk është çështje zgjedhjes dhe sigurisht nuk është çështje negociatash, politikash apo arritjes së ndonjë marrëveshjeje, thuhet kështu në përgjigjen e ambasadës.
Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po vazhdon të qëndroj ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj dhe komandanti i FSK-s General Lejtnant Bashkim Jashari, të cilët u takuan me zëvendës sekretaren e Mbrojtjes për politika në kuadër të Departamentit të Mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Sasha Baker. Sipas njoftimit për medje, në këtë takim u bisedua lidhur me temat ndryshme me rëndësi të veçantë, si për progresin e FSK-s, rolin e Kosovës në ruajtjen e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor, qëndrimin e qeverisë për situatën aktuale gjeopolitike dhe luftën në Ukrainë. Në këtë vazh do diskutua për nevojat e FSK sa i përket furnizimit me armatime si dhe gatishmërinë për të bashkëpunuar në çdo nivel, bën të ditur Ministria e Mbrojtjes. Ndërkohë në qeverinë e Kosovës është mbajtur sot takimi i parë i Komisionit Ministror për përgatitjen dhe zbatimin e projektit Memoriali për fëmijët e vrarë gjatë luftës 1998-99 në Kosovë. Në njoftimin e qeverisë thuhet se kryeministri Kurti theksoi se krimet e luftës, gjenocidi e krimet kundër njerëzimit nuk janë të kaluara. Vrasjet e fëmijëve gjatë luftës janë krimet më të tmerrshme të Serbisë, ka theksuar ai. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili mbajti dje një fjalim të gjatë në Asamblenë e Këshillit të Evropës kundër raportit të Dick Martit dhe asaj çfarë kishte bërë Këshilli në të kaluarën, ka folur sot në detaje pas fjalimit të tij. Disa prej të ftuarve mbrëm nuk erdhën në darkën organizuar nga misioni ynë në Strasburg, megjithëse e kishin konfirmuar më përpara. Nuk ndihem mirë pas fjalimit, ishte arsyeja e mirë kuptueshme. S'ke si ndihesh mirë kur dëgjon një histori horrori, si sajesa e trafikut organeve, ka shkruar Rama. Fjalimi i kreut të qeverisë shqiptare në mbrojtje të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka shkaktuar reagime të shumta. Ndërsa deputeti i Kuvendit Kosovës Besnik Tahiri ka njoftuar se kanë përmbyllur sot vizitën historike në Asamblenë Parlamentare në Këshillin e Evropës. Ai tha se për herë të parë u dëgjua zëri i Kosovës, për herë të parë ishim të barabartë për shkak se krijuam argumente që rrugtimi ynë i historisë së Kosovës, që nga lufta qlirimtare, pavarësia e deri tek provizionet tona në funksion të drejtave të njerëzit janë unike, ka deklaruar Tahiri. Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Ministria e Arsimit ka ripërsëritur vendimin se këtë të shtunë duhet të mbahet procesi mësimor për t'i kompensuar orët gjatë grevave. Por nga Zbashku kanë marrë vendim që këtë të shtunë nuk do të mbahet procesi mësimor, pasi sipas kreut të Zbashkut Raman Jasharaj duhet të bëhet një marrëveshje veçantë. Ministria e Arsimit nëpërmjet një komunikate ka shprehur qëndrimin se zëvendësimi i orëve të humbura duhet të nisë këtë të shtunë. Por Zbashku ka marrë vendim se këtë të shtunë nuk do të mbahet mësimi. Sipas kreut të sindikatës Raman Jasharaj, duhet respektuar kontrata kolektive mes Zbashkut dhe Mashtit. Ai ka kërkuar nga Ministria e Arsimit, Arbirie në Gafci, që të ulen e të diskutojnë për të arritur një marrëveshje për këtë çështje. Zbashk është obligativ të respektoj kontratën kolektive, njënin 34.8, dhe e themi publikisht se këtë të shtunë nuk do të ketë mësim në emër të kompenzimit të orëve të humbura në grevë. Presim që gjatë javës së ardhshme, ministja të naftoj në takim, Zbashkun, por edhe përfaqësuesit e asociacionit komunave, përfaqësuesit e kolegjumit të drejtorive arsimore, përfaqësuesit e këshillit prindve dhe ta debatojmë këtë çështje. Deri atëherë pra mbetet ajo që thuhet në kontratën kolektive të arsimit të Kosovës. Edhe Jeton Demi, kryetari i Këshillit të Prindërve të Kosovës, përmes telefonit ka thënë se shumica dërmuese e prindërve janë kundër kompensimit të orëve të shtunave. Ndërkaq, Asociacioni i Komunave të Kosovës ka kërkuar që kompensimi i orëve të humbura gjatë greves të bëhet ditëve të javës e jo në vikende, siç ka propozuar Ministria e Arsimit. Sipas Ministrisë së Arsimit, vetëm gjatë një muaji të greves janë humbur gjithsej 22 ditë mësimi apo rreth 12% të ditëve të vitit shkollor. Po ashtu, Ministria thekson se për shkak të çrregullimeve në pandemi, humbjet janë shumë të mëdha, derisa janë shtuar edhe më shumë për shkak të grevave. Teksa kërkohet zvendësimi i orëve, një fëmijë në Ferizaj për disa ditë ju pamundësua ndjekje e mësimit për shkak të flokëve të gjata. Pas intervenimit të autoriteteve komunale u mundësua që ai të vazhdojë mësimet, por prindrit vendosën që ai të ndjekë mësimet në një shkollë tjetër.
Flokët e këti 5-vjeçari nga Feriza ju bën shkas që ai për disa ditë të mos lejohej të ndjek mësimet në shkollën Jeronim Derada në Ferizaj. Kjo ndales u bë bazuar në një regulore të mbrenqme të shkollës në të cilën në thuhet djenve nuk ju lejohet të flokët e gjata dhe bartja e vadhve. Pas raportimit të këti rasti, drejtoria e arsimit në Ferizaj reagoi duke bërë një zgjidhje dhe duke ja mundësuar Erald Idrizit vijimin e mësimit. Por prindërit e tij vendosën që ai të vazhdoi mësimet në një shkollë tjetër. Sot pata thirrje nga mashti i shkollës Jeronim Derada, kështu që më than që të vijoj djali im shkollën atje, mirë po me paknatësinë që kisha ndaj kësaj shkolle si prind, e vendosa që fëmijën tim ta dërgoj në shkollën tjetër të Fikçandra. Të djesht me jemi marrë me rastin, e kemi shqirtuar, e kemi analizuar dhe sot bashku me inspektoratin e arsimit kemi bërë edhe një vendim, në fakt kemi bërë rekomandime, ku nga dita e sotshme fëmiu i cili është larguar nga shkolla mund të filloj procesin mësimor dhe mund dhe do të jetë nxënës i rregullt për ta ndjekur mësimin sikurse janë duke ndjekur të gjithë bashkëmoshatarët e tij. Prindër të tjerë thonë se dukja asnjë fëmije nuk do të jetë një pengesë për shkollimin e tyre. Para asht unë nuk e di. Në borë si pas dëshirës familjes, si pas dëshirës të mijës. Ja, kjo për mua është diçka këtë normale, pa diçka këtë personale, individuale. Tek e fundit për këtë punë vendos prindi. Pas gjetjes së zgjidhjes, Eraldi u ndjej i lumtur që filloi procesin mësimor. Ndërkohë në fshatin Dobërçan të Gjilanit është vënë gur themeli i qerë dhe së re. Në këtë ngjarje shkoi edhe kryeministri Albin Kurti, shoqëruar nga ministri i Arsimit Arbriena Gafci. Teksa pas vënjes së gur themelit, Kurti u shoqërua nga ministri i Bujqësisë Faton Peci, ku takuan disa fermer të kësaj ane. Në disa qytetet e Kosovës do të fillojnë të ndërtohen shumë qerdhe. Kështu bërit e ditur, kryeministri Albin Kurti derisa vuri gurthemelin e qerdhës në vlerë afro 300.000 euro në fshatin Dobërçan të Gjilanit. Fëmijët dhe të rrit janë prioritet i qeverisun. Ne jemi zëtuar se do të angazhohemi për mbështetje të sektorit të arsimit e veçanërisht zhvillimit të edukimit në fëmirin e hershme. Ne po krijojmë mundësit për medvegjit tonë që të arrin një zhvillim në edukimin e tyre, e cila është e vërtetuar tashmë që do të ndikoj jo vetëm për të ardhmen e se cilit fëmi, por do të ndikoj edhe në zhvillimin e avancimin e familjeve tona. Në një tjetër aktivitet, në të njëjtin fshat, Kurti takoi edhe fermerët që po lëronin tokën për mbjelljet vjeshtore, të cilve u ka ndihmuar Ministria e Bujqësisë. Me politikat e mira edhe mbështetjen për bujqit, edhe për grur, ku kemi krahasuar me vitin e kaluar si vjet, rritje të mbështetjes për grur 216% për hektar, dhe gjithashtu për misër e kemi 119%. Unë i falenderoj të gjithë bujqit, fermerët tonë, pra që me punën e tyre, po punojnë gjithnjë më shumë tokë Kosovës dhe po nxjerrin gjithnjë më shumë bukë për Kosovën. Rrjedhimisht besoj që qeveria jon me një përkrahje që unë si ministër e kam nga kryeministri jon, besoj që kemi me bë punë të mira që deri në fund mandatit mos lëm asnjë pllomb tokës punueshme në Kosovë pa e punuar. Kryeministri Kurti tha se si përfaqe e mbjell me grur për hektar ka rritje prej 15.5%, ndërsa me misër janë mbjell si përfaqe mbi 90%. Flasim tani për shëndetësin, kohët e fundit të një ndër shqetësimet kryesore të pacientëve me sëmundje malinje ka qenë mungesa e barnave në klinikën e onkologjisë. Kjo mungesë po vazhdon, derisa për të parë situatën, këtë klinikë sot e vizitoi një delegacion i Komisionit Parlamentar për shëndetësi. Pacientët që trajtohen nga sëmundjet malinje e që drejtohen në Institutin e Onkologjisë në ÇKUK, jo rallëherë detyrohen t'i blejnë ilaçet vetë. Kanëherë po ka, kanëherë jo. Sot të rjavë nuk ka pas, u desh një blejnë. Ballafaqimin me pacientët e kanë mjekët që punojnë në këtë institut. Ushtruesit e tyre së drejtorit të onkologjisë, Arben Bislimi, tha se po bëjnë përpjekje duke kërkuar edhe mbështetje për qëndrueshmëri në furnizim. Kemi pas ngjecje diçka, por tash jemi fut në binar, sidomos për menaxhimin e kancerit të gjirit. Kërkesat e këtij institucioni, jo vetëm për Barna, janë paraqitur para deputetëve të Komisionit Parlamentar për Shëndetësi.
Ajo çfarë kuptum është nevoja është për specialist shtesë, po në rend parë për staf të mesëm, për infermierë, sepse kemi aparatura, por ende nuk kemi staf. Mungesën me barna e konfirmon edhe ushtruesja e detyres së drejtorit të SSKUK-s, Pran Vera Zejnullahu Raqi. Është evident edhe ato nuk e kemi mshef, po tani kemi me sigurimin e bugjetit, kemi filluar me liferim. Në aspakt nuk janë fajtori mjekët për mungesën e barnave, fajtori është të menagjerët dhe ndryshimet që kanë dodhë në menagjim që nuk kanë dhënë në i rezultat. Zejnullahu Raqi është pyetur pse nuk kishte reagim për sulmin ndaj një infermieri në këtë klinik. Tha se nuk ishin njoftuar me kohë, por e dënon sulmin, madje kërkojnë nga stafi që rastet të lajmrohen. Inkurajoj që nëse sulmohen infermierët dhe mjekët vendin e punës, me njëherë ta lajmërojnë lastin polici. Ndërëm tani tem, dy komisionet hetimore parlamentare për hetimet në menaxhimin e energjisë dhe vendimarjes në periudhën 2006-2022 patën diskutime të ashpra me tëftuarit për raportim. Blerja e energjisë nga Serbia para më shumë se një dekade u bë temë e nxehtë e Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me procesin e vendimarrjes në sektorin e energjisë për periudhën 2006-2022. Deputetet e Lëvizjes Vetëvendosje, Halil Thaçi dhe Arvër Regja, i shtruan pyetje ish-kryesuesit të bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë, Ali Hamitin, se Kosova ka blerë energji nga kompania Evuk Hamović, të cilin e quajtën bashkëpunëtor të ish-presidentit serb Slobodan Milošević. Hamiti tha se nuk i ka interesuar kush qëndron prapa kompanive që kanë pasur licencë edhe nga ana e unëmikut, por energjia sipas tij është blerë kur është gjetur më lirë dhe më afër. Hamiti u pyet edhe nga deputeti i LDK-s, Arment Zemaj, nëse këto kompani kanë pasur përfaqësues shqiptar në Kosovë. Hamiti tha se kushdo që siguron energji mund ta dërgoj ku të doj. Kjo përgjigje nuk i pëlqeu deputetit të Vetëvendosjes Arbë Regjaj, i cili tha se Hamiti po i relativizon blerjet nga kompania serbe. Por Hamiti ju kundërpërgjigj se tenderet kanë qenë publik dhe nuk i ka kontrolluar ZRE. Në Komisionin Tjetër Hetimor për Menaxhim të Energjisë, u fol për rritjen e çmimit dhe subvencionimin e energjisë gjatë këtij viti. Para komisionit raportoi kryesuesi i bordit të KEK-ut Skënder Haziri dhe ish kryeshefi Kostit Kadri Kadriu. 31 organizata jo qeveritare të cilat ofrojnë shërbime profesionale sociale kanë përfituar mbështetje financiare nga Komuna e Prishtinës në vlerë prej 300.000 eurosh. Nën kryetarja e Prishtinës Donjeta Saciu tha se plani i komunës është rritja e përkrajes së OJQ-ve. Ibadete Krasniqi nga organizata për fëmijët pa kujdes prindëror është njëra nga 31 përfituesit e mbështetjes financiare nga Komuna e Prishtinës. Ajo tha se do të ofrojnë ndihmë qytetarëve. Do të mundohemi të ofrojmë shërbime psikosociale, do të ofrojmë shërbime do të thotë psikologjike në trinjësit e qendrës sipas nevojave të cilat i kanë. Nikosisht do të mundohemi bashkarisht me qendrën për punë sociale të rrisim numrin e familjeve strehuese në komunën e Prishtinës, sepse fëmijët pa përkujdesje prindërore duhet të rriten në familje, në ambient familjar. Në nënshkrimi kontratave u përsol nga nënkryetarja e Prishtinës Donjeta Sahaqiu dhe drejtoresha e mirëqenjes sociale Adelin Sahiti. Plani jonë është që me rrit numrin organizatave në këtë mënyrë dhe me dërgu një mesazh që jo vetëm ju me marë më shumë ndihmë edhe mbështetje, për dhe organizatat të tjera të themelohen, të organizohen në mënyrë që të na ndihmojnë me shërbimet të cilat na nuk mundemi me i bo pa ju. Këto organizata do duhej dhe në thirrjen të cilën ne kemi publikuar do duhej që të mbështesin fëmijë me aftësi të kufizuara, persona me aftësi të kufizuara, fëmijë pa përkujdesje prindërore, personat e shurdhër, personat e verbër, personat me dëmtime intelektuale, të komunitetit LGBT, për personat të cilët në organizimin dhe ofrimin e fushatave të ndryshme vetëdijsuese e në veçanti për fuqizimin e gruas. Shumë më e ndar e mbështetjes financiare për këto organizata ka shifrën e afër 300.000 eurove. U apërcjell tani një lajm nga kultura. Aktoria shqiptare Tinka Kurti është nderuar me mirënjohje nga Komuna e Prizrenit për kontributin e saj në kinematografinë shqiptare. Ajo sot është pritur edhe nga kryetari i kësaj komune, Shaqir Totaj.
Ylli i kinematografisë shqiptare Tinka Kurti është pritur nga kryetari i Prizrenit Qaqir Totaj, i cili e ka nderuar me mirënjohje për veprimtarinë e saj të bujshme artistike në kinematografinë kombëtare. Vlera që e kemi dhuruar artistë shqiptar. Faleminderit shumë. Shumë. Ajo është mirënjohje nga komuna, nga kryetari i komunës Prizrenit. Faleminderit shumë. Aktoria e madhe shqiptare Tinka Kurti, e cila mban titullin Deri Kombit, tha se ndiej e jashtëzakonshme dhe e lumtur që po nderohej në qytetin më të rëndësishëm historik të kombit ton. E të jetoj kë bukurie rallë që e meriton këtë qytet, sepse është njëshi këtë qytet. Jo për mund që flasur jep tu, flasë për gjithë Shqipërinë këtë qytet e vlerësojnë ma shumë se asnjë. Sepse vërtet ka histori të bukur. Ajo rrëfeu ngjarje interesante që i kishte ndodhur asaj në Prizren para shumë vitesh, duke u mahnitur me zemërgjërsinë e prizrenasve. Gjatë pritjes që i bëri ikonës së kinematografisë sonë kombëtare, kryetari Totaj tha se ndikimi i Tinka Kurtit në kinematografinë tonë dhe teatrin kombëtar është tet i madh, si dhe është model për brezat e rinj të aktorëve në trevat shqiptare. Gjatë qëndrimit në Prizren, Tinka Kurti përuroi edhe librin Ditari një bashkëshorti. Këtë ditar është shkaravit kushe disa herë. Parandarjes edhe një informacion, këndruar jet ish gazetari i televizionit të Prishtinës, Recep Ajazi. Indjeri për vitet të tëra dha kontributin e ti edhe si redaktor në Radio Prishtin, ku punoj për kronikën e ditës. Varrimi i ti bëhet nesër në orën 14 në fshatin Sankoc të komunës së Drenasit. Këtu edhe kemi përfunduar këtë edicion qëndror lajmes, ju falenderoj për vëmendje, natën e mirë.